për idhuj do të flitet këtë mbrëmje. Influencimin e kom pas privlohë të madhë. Qysho ardhe të kjo është shumë interesant. Karakteri tim ka duhet në molidhë dhe ma shumë me të... Në rubrikën kuti për gjigjet Miranda Hashani. Jo. Kreatorja Diana Qerimi në pjesë të dytë. Fillu në sektet me hinë trendit. Ndrimi natës në ora 21:40.